Po për nder mas 24 vjetër gëzim ma të madh nuk ka pas si ditën e sotit. Se Fadili ka meritu diçka kështu, jo prej neve çka jemi familjar, e kemi marrë në iniciativën vetë, me vllazni, por e ka meritu prej gjerë, Fadili nuk o konë veç dëshmori jemi, ose s'ka luftu vetëm për mue, ose për familjen teme. Ai o konë i gjithë shqiptarisë. Edhe siç keni ni dhe vetë, siç keni lexu për to, e krejt, ai gjithmonë o konë veç, veç për luftë, veç për luftë, veç, veç me i bashku krejt troje shqiptare. Pa i kujtimet, kujtimet janë, me nis tash me shpalos kujtimet, gati duhet me xhiru edhe një film deri në aksham. Se E kemi pas na shumë kujtime me to, o konë shumë, o konë shumë njeri dhe familjar. Që ato ka pas edhe si ma njeri familjar, ma i dashtun për njerëz, ma i dashtun për, për miqësi, për vllazni, për, për popull, unë për vetin nuk munda me thonë se unë nuk jam ashtu, si vlla. Me të vërtet nuk jam ashtu, u duke sikur mos me konë vllai jem. Kurrë, n'dynja të Zotit nuk e kum nije, se ka folë diçka keq për dikon. Ose ka thonë ma kështu, ose ma kështu me se bëtë sikur ai, ose sikur ai, gjithmonë. Kur u konë ai, si jemi konë në krejt vllaznia që atje në fshat kena rrnue, o konë, krejt janë konë sikur me konë vetëm një. Vetëm me konë krejt një, një shpirt, jemi konë gjithë. Se ai ka bashkue, i ka bashku Rininë, i ka bashku djemt, i ka bashku shoqninë, i ka bashku, ka ka shku e veç, vetëm ka, ka, ka bashku njerëz. Edhe unë po du me thonë se Fadili o konë shumë një njerë, një njeri shumë i respektushëm. Ke këtu në TMK, o konë komandant i TMK-s, atëherë o konë TMK, tash është FSK, edhe Diku që atëherë ka ka vjeshta po më doket e vitit 2000 e, më thirri në telefon unë atje në Zvicër në punë dhe më tha Vllaqko tha prej nesër tha mos më thirr tha mo tha në qitë numër edhe i thash pse Fadil ka e ka shkon atë ka hupa po shkon puna Tha jo, tha, e kom mendën, tha, me shku, tha, dika, thash, po, me shku dika, thash, e dika, ja ka, thash, tregom ka, tha, më ki vlla. Tha, po, tha, kismet, tha, du me dalë, tha, mas pari, tha, në Preshevë, tha, edhe ma tutje, tha, du me vazhdu, tha, du me dalë, tha, në Maqedoni, sot Maqedonia Veriut. Tha, po, shka ka atje, tha, në Preshevë, tha, pishe, tha, qysh janë, tha, trazirat, tha, du me ju nimu, tha, pak, tha, në logistik, edhe, tha, Ma tutje tha du me dalë tha në luftë tha në Maqedoni tha kena tha atje tha me me ndez luftën. Edhe unë me të vërtet nuk ma kapke logjika, thash o Fadil, thash a je bre vlla i vetëdijshëm çka je ka thue. Thash në Gergoc, para shtëpisë tone, thash s'ki ku me ik. Je në shtëpi tone. Thash ose mbrohesh ose vritesh, thash aty s'ki ka me shkue. Por thash me shku, thash Maqedonie, me nis një luftë, thash atje janë të armatosur, janë përgatitun. Thash jo, thash Serbin, thash Serbia ka ndez lufta në krejt ish Jugosllavinë, thash veç Maqedoni nuk ka ndez luftë. Thash i ka, thash edhe forcat atje, thash, punojnë bashkë. E i tha, le burrë, tha, po ti tha, po ti dhim ka jeta, tha, për një grusht shqiptar. Qështu që më ka thonë. Edhe i thash ditën e mirë, tha shumë suksese, e kemi ndërpre bisedën. Edhe mas, mas një 3-4 dite, më ka qu një numër, të një kum pas gjithmonë kontakt me to, deri sa një herë, tash nuk kujtohet për nder data ose kur u konë, veç një dy javë dhe s'mujta me morë kurrfarë kontakti me ta. Ata më hini pak, Tuta, po s'nijsha kërkun si, si tashti, po nijet një, kur po vrohen komandant ato se diçka, edhe thirr në telefon, e thirr edhe një herë veç kur më lajmu. Ke më është, shka bo me ty? Jo më tha kërkun, tha po, ta tha do punë, tha shkova. Po, e pova unë si i kish pas do kraba në dorë. E din, po. edhe i thash, po mirë po të shkenë që ato, A pa tha kurgjo tha, jom konë tha do ditë tha i lëndum tha edhe ape tha tash jom tha në front. Tha. A të mungon tha që? Shumë. Shumë. E kum pas, ai u konë ma i vogli, ai u konë ma i vogli në pej, pej vlaznive, e kjo motra Bukuria është ma e vogla prej fmive, veç më ka lidhë shumë me to si Jo për tjetër gjo, veç o konë shumë njeri respektushëm. Kur visha unë përpara, para lufte për shembull, kur visha unë në, në Kosovë, kur kena pas për në gjallë të din, Ku t'i kish për një gjallë të ngrehin, dy herë në vit jemi orë në Kosovë me grua, me kerr, në për Serbi, në për anej, kënej, dy herë në vit. Gjithmonë kur nuk e do që aty, sa kum najt që aty dy javë, ti kur nuk o largue. Kur? Na në Gjakovë, ai me neve në Gjakovë, na atje, ai me neve, hiç nuk u largoj ke. Thëke, i kum shly, thëke, aktivitetet, sa ti në që tu, thëke, vish du me najt me juve. O konë shumë i respektueshëm.